që pesa hotin alon që... Kushe është? Qile bëri derën. Oj, në Matia! Po kusht tjetër vjen pesa hotit sa bohit? Ede... Oj, në ma, oj, dyri, në... Hajde, hajde, hajde. Hajde, në, hetë! Hetë, në, ha! E, ki e këta këtu? Po, i në, po ti be, s'që ta dejnë 12 sa hoti, hajde, i në, që shte këna kuzhinën, o që shte i në? Që, ti bruna dhe dorë dhe ka ki qke tërshi. Oj, në, po pse i beshe ba di hova, i në, ti be, kur s'po mbjen mi honga, krejt po mi hojnë? Tupja? Më se thuj të bre. Pse, sa që ashtu a? Ashtë i në, mës njënëse. Ashtë kështë boba i në, këto krejt pi hanë. Qish për mund është me thonë baba ti hajduke? Shukë, për e se për ti, shukë! Falë për mërzita, aso që ashtu? A, vëlla, no, në kontë, shka o kontë, tash za vendës minister! U ki kimën e ndronë, për zanatë se harën, ja! Edhe qëre, te kësha di që je halo me vjeri tybe, 300 tybe si shardhë. Po, ku me shku bre non kur këta për namojnë? Po, jo ju me shku, pa ata me shku! Po shti është mëri mi qitë këta prej shpije. Po një qinë herë mëri të kom kalzu qysh mja bo. Po bre non, po vish me bo, mja për men, ha mdisëm këputu më rej. Pa loj edhe baba jëtë me ditë që jonë këtu, më shkoqë së tupës. Edhe nuk vimo, pa i qitë këta prej shpije nuk vimo. Ti, a do me rënu gjithmon me vjerria? Ju. Mu bo hëzbeqare të ne. Ete. Ta është kime pjell dilonin. Sa mësunin e i non. Sa, që ashtu diqka, hajde. E dush me menu për vete, e me rrit djallin, e ju me rrit këtu plaka. Shkova, shkova. Këdhel që që qoj, non, që se u bo kofja, që? Oh, kuku. Qëre, a petë për të thëmë, që ti prej shpis, ngue nonën që ti prej shpis. Qysh mi qitë, bre non, qysh mi qitë. Qashtu, qysh i kom qitë, oh. Hajtë, shkova. Ku petë qënë mëri kjesën, ej, non, qështë kjesën, ku petë qënë kjesën. Po ty për në lasht me hongre ata ndërgjalla. Ojnon, di se ho... Ojnon, për di mëj se ojnon e hamdia. Pa ju as ti as hamdia as kërkush, pa i qitë prej shpije, ja. Ane hajt, ojnon, ditën e mija të folja, bobës e... Bravo, beci, pajtis, qika jem. Gëtë ma shpet, qëtë ma kofën, ma shpet se ku me shkum punë në të pritë shoferin. Gëtë, gëtë, gëtë. Kofën, kofë e ki. Qysh kofën, që të thëtë bre? Quha dhe bukën, ku është buka? Edhe bukën furë e ki. Ka një desh, ju shkëve ma ma shpet, hajtë. Je, për thëmë bobë që të si dish prej shpije, të kjo furra në zëhtësia e ki bukën. Qërja, qërja, hëmëri, kësoj me sa bak, është të bëjnë në diqka. Vëve, thërët ki, quhë të ma shpejt, qika e ma dhe ma shpejt, që këtë, këtë se s'kam nge. E ti besën e s'kam nge, sët. Hej, a i tërdit për këllë të fëllë për të qështu, ha? Mati, mirë, fjallë kur fëllë me mu. Ani ti, ani ti, t'lajmërej me një herë të këto grotë që jenë për drejtën e grus e tani të këqyrëm kujtë për bërtati. Ne, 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 të nga, ne. Qa ki, Gjellane, qa ki? Ko që hecë këmë, ba shumë mirë jëmë, që? Që, ma dhe qka ki? Ba e vërthejet këmë. Pa zëj bobës, që? Ani bobës, ha, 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 jëmë u shmenë, që këmë? Je, he, të he. Pa, he, të he. So me dhella, me dhella, me sa fa. Ka si njërë. Dhe kësa mëra, jetë shku ku? Po. Pritëm se edhone ka me shku në ato shkollë, vishtë hamë në gjesë edhe ku. Pa të se shoferës pret. Pa bosh, po vijë edhone, pritëm vishtë pak. Ej, pëjties, ka buka mëte, në furë. Në furë, ale vishtë pashke dhe martë në buka dhe në furë dhe po vijë, pëjties. Qa ki malu? Qe, që të kofë që të përviti. Po qëk, që pa që kjo? Kja, kje ish mush nënë. Nënë, jë me të fare, ish olla për mushet, për metë edhe kja lagë njën atjetërës.
Gjek zamër, ullu dhe, ullu vish t'ha pak edhe po shkojmë, ullu. Dhe pajte, që akomër me hangër për thëmë? O, s'ko sen! U mush men, t'ja merë vetë! Men? Trun koha? Oj, shala patizi, e ki boqë shkam qef une, që të përgjit ka vërdes mirë, a? Oj, s'ko sen, ka pa merë vesh. Oj, tijes? Sen s'ki bon, a? Kur që dhe atë thash pës që soj kofës që bepi që ma kënoh që i shpirtin, sen! E pëse? Jë mush me ndë atë, ka të zi gjevoti! Gjevoti? Pajtis, bobe ti ka i du gjevata? Pse, mos më ke kjo boba jema? Yti! Në kuft! Prej sëdit, pasulli ka një këkër ka më hongër në që të shpi. Qka bre? Pasulli ki po pajtis, a? Oj, shobla me së gjithë, edhe nëse ke bon së gjithë, i njërë nësë gjukë që t'ja pasulli pajtis mëtë, a? Ha? Lopë të rëshin, që shkërë, që në pa, ka më gjërë me të rëtë një. Tam! Kërë të asitin dhe. Ka po mërë vërë që s'ko sen! Që e ti me hongër? Jo loj këm hongër gjithë pasulli në ne. Ani më në tomë, o pajtis më se ke bon tomë, o i shrala në tomë. Po shkejt në furë, pe marra një buhë kalëmaj se shkare pasit. Edhe dëllëm. Ani, shkuva. Uatë, uatë. I ka bam! Qa bala bi? Edhe të thejsh as për martojnë. Ti më thejsh e mu së për martojnë, ma onë të thejsh aty. Po ti s'me shëvesh edhe biliu hapëreshe, adin djali kujt për martojnë, djali gjek sitërës, gjek të ta kam. Po pra, po pra, le dihet djali kujna martu për pasha familet, le dihet kompletën. S'ka më njës për mua? Jo, që kë më njës është në kotër e gjysë të jetë shumë as dite. Jo, që kem. E ka shkreje, gjëvenja mës me nashërby, mo. Iba, as ty baba? Ju dhe? Maj, e, e, e. Në publik që është të marrë. Ani ure, ju shërbe jona? Për shka jeni, babalush? Pankek, krepe, apo vezin sytë? Që ty, mami, cka nevojnë, oqë kollu ty, kollu zemë. Jo atë që i kam, atë jollu. Qyre më rejek që ka ka pregadit qika zemra, mami. Kur? Kur mësu dhe më rejti kështë? E, a përsheni, kërë më konu i mamë katar, me ishin tam veqe për ose që më hargjën, mas nej une veç përgadit që a mamë u knaqa, bre kërit u knaqa i mamë, më patë mësu një gru e Filipine. Mashallah, shpirti, mami. Pajtis, a po do në te? Pe qatën e durve, a? Ej, qiko, ka pëm shkële atë goj se me bo me të ardhë aty, flok t'i nëzeri një ka një. Kale, në këpak, së s'pa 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 mirë. Edhe një herë t'i foq ashtu me qikritu që t'e ke gëta s'ku jam mërë. Qek, a ka më t'i shkyt me gëti? Kujtja shkyt me gëti? Kujtja shkyt gëti? Ha? E së për një që t'ja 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 t'ja? Kujtja shkyt gëti? Ha? Kujtja? Republik shpirti, mami, që abone? Kujtja më në kështë e, tranua? Kërkoj mu ke tolerojën e babalushi ta mi u vërsuj, anive ma! U zemre jemi, mashallah, qika jemi që je këfil krejt mës me tram sysh. Pajtis! A më po pasulli, pajtis! Aj, pajtis! Bab! E bleva buken! Qka? Shumë të shishme zemra mami, tepër, se cila ma e shishme se tjetra që ki përgatit qëto brusketa bre? E këto i kombo me domatina, ulle, parmezan, sësë pudrë. Dhe shpia gjekësitës, bu, hajtë. Pajtjes me kam fulle? E të morin veshta me kam fulla, bre fore e fliqtë. Pojti, a je ma mirë? Pak. Pre me a, anja, ma bëm basullin që tash. Basullin? Po edhe të së gjukë me reshkë, vojnë e së gjukët me qitë në pasurë, u më kënohë së pajtjesë. Heq, Muhamdi, se për to! Qa ka omërë pajtjesa? Pej lukë dhe në ka mirë shpirtje. O ko, pasha familën për di që a ka që s'pihiti stëpës. Mi hi me të nehë mirë. Qërë në më në thane? A përshë? Qëshë më bënë mu
Eh, ti bara bom. Eh, që mu bo burë me ti hi kërë. Ka, ka! Qafiri! Erdhen! Qafiri! Pse mëre po i këni pri, Qafiri pa i shumë fani është. Ka e ti po me ndirë ti? O, e të shërë dhe këne po ma po! Po mirja punë, Algjin. Fort mirja ki po. Ho, ho, qka ka? Qka ka? U që pesh? Qka peshe hamdina? Qse mërbahina? Pa mirja bune! Qushe shteshe qiken me që pesha, pëshe qaj ka po pesha? Ja, nuk jam të adit, apo bërë me m'kall të por, se zhegë m'kam mit, ha? Qka u bërë? Zhegë isho dhe të metë të t'las barku, ha? Prej sotit hala gjenë s'kemi ma shërptore. Qysh? Këna po shërptore në shpe unë se këm dita? Pse më mahinë? Dëra t'lumë! Për grunë tane e kemo tëpë. Qysh? Pa e tesa pas ka posë shërptore, e unë se këmë dita? Kam dhe shpirti, mamit, kam dhe zemre, mamit, pa e tesa... A, e mura vesh! Pa e tesa, ka doshën mos shërptore për veti, ju se keni lonë për shta u bërë nërvaz, a po? Jo, kam dhe, jo! Që një qënë erë jemi të provu me thonë që pa e tesa, prej sodit, ka vendosë më smena shërby mu edhe babës tani. Qysh? Pa e tesa më smi shërby, shërby ju vetë edhe, a? Pa e tesë! Pa e tesë! Dijak! Vaj pajtis! Dhe me janë pajtis! Qa thamë momi diqka, s'po të me shërbi bobit e momi mua? Qa kjo po, qa kjo, ha? Jo, kur që s'kam kur gjëve që... A ma bërë në dësë gjëk, pajtis. Edhe ham diqka për dhe tjetër! Edhe më vojnë, se gjukit me qitë në pasër, o që të më hona kënonë të të hongar, pajtis. Qafiri, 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 është që shërë të këtë të bërë! Hajde, hajde, mos për, ec! Udhën, hej, më falë vesh pak që për më dërë prej. Hajde të e ditë kërë kine arru dhajqë, ec, si! Pa pasha, fa merën se të për... Lidhe! Kanë me lidhë, me! Ty, lidhe! O, ju lushë, durë, bre! Ka dalë, ka dalë, mëre, he! Uas, nizo! A, që kipë të balega kesë, bab? O, pëse? A, njive që tha, as, nizo! Hej, a lidhe, mëre? Jem, lidhëm, lidhëm, pa i kom hongër dhe petlat katharët që i kam aron që i ka zajtini e ferizojt për ndëkët. O, polic! Alla, ile a jetu e dit, ka njetu e lidhë. Dhe që po më intereson a jetu e dit? Po, zavendës ministrim. Po... Kjoj liberalizimi është afru shumë, apo den? E, na kanë kurzu që ashtu, po është puna se... A zune për qef nuk e kësha shti thirë në kom, po... A din për... A, mira. Vojz, kalëgjena që ka ndu? Pse, a nuk përshie që ka ndu dhe? Jo, loj, pëjtës, nuk përshie, da din për kërshit kë mordhu në këtë... Bëves, qka u ta ndu, nuk po kalë zë kërkosh që ka ndu? Qëtësi, mre? Qëtësi, po, pa, e kam vishni kërkesa, më i ta shpreje? Falj. A më në të qëtëko që bom që të si, pa e tesa me po pasull në dësë gjëk me reshk mirë, bojn me këti më pasull, dhe si të shëndetë. Që, për që të pasull më kam bo për shëndetë zi. Vojz, a ko mundësi, mëna e kalë dhunë gjarjen me rratë kështu, ha? Po. Më boj shënim, kolegë. Po. Qysh, jëmë kom, me saba, të im lidhë dhe tesha, të palome, të pleqve. Dëlla, kur dëlla, dëlla, kur dëlla, kur dëlla. Që e të bo këto? Që oj, në më vishtar si më lidhë që të tishat palome të atë të të bobës. Po, më pesë më nxesit të qosh me më raplumës me mlion mu me fjejt, me më nxerë gjumin për i nati veç u nësë me pushuan, ha? Ka dalin o më falë, a keni mund t'ishat paljome? Kjo ku? T'ishat paljome? T'ishat paljome? Mos me treja? Hate! Halo, qofës, për një që është e jemi, a? A të që si me posë bubreca, qofës, kam dukët.
Kupreca në qafë, ue, qëfar filmja? Qumër e saj, qumër e saj, se është të rejtë, sa është e madhe i ka ga bëbës vetë. O, pasha, fa mene, që qa pa tëmë? More, me a... Me më të qëke gëtë atë shkjën. A të të shkjën shkjën peta? Po, a, po, ka pe bre që të... Qetësi! Qika, që a fu? Ju, ko hale! Ju, a i të shkru të hale? E, kur këmëratë në vënd shkollëve, prej nëllëtit, ooooh! Deri kur mërë kështu, më i nëllë që varë foti e pas kam posër. Që e shtrimoj këto si qurë? Për nëna jetë më gërti për shkove të përë dhe e mëroqit të... Ti po shpi për mami të të qashtu, a të... Për bërë, e për të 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 Pse mërë së më ke kalzu mu? Që? Të më kalzu se ty kërë që nuk t'i terese për mu. E që më resoj, që më resoj, ham diso karren, qëre që ka mirë. Prej sotit, haro që kime jetu mon këtë shpi. Që? A përshë? A ki edhe diqka më në kalzu se që se dim, na, që me shti në raport aty. Ha? Jesu kry hale. A ju, a? Ko hale. Që shukon të më rej republika. E t'ka dojnë me sëmës vetë me t'i gjevatë. Oh, kuku nëllë, a mama që m'ka rejkë. Kiko, Miko! Pëllë, e repëndikë, pëllë, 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 kërgjitë e papës gjekë, pëllë, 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 pëllë. Që akë një bre sëra të ranu? Opa! Miko, pëllë! Po të rrejë, bre ti! O ju, bo, o ju, sëmina! E se ku me t'shkisi mosë, që t'ashtë t'ka dërë t'i qipë. Shtarë të akarë të rektu shqipë. O, po, po, sërja, o, po, ka dalë, po. A, po, po, ku morë, o, po. O, le, po, po, më dalë, ja. Njëllë, ditë që asë keme netë pa hongër, po. Njëllë! O, që të tira, në, po. Njëllë, ditë pa bukë të kalona. Po, për që të zonë, ja. Gjekë, sjeta! Rabjet e mëllarit të rëstumin e! Republika! Smoj se është e mitur është! Ajë, hajë të tonë dhe i qënë! Mërë pa janë, është të isa? Qëu! Ota, këta se vetë i lidhë, si s'po të shak mishë. Lje se i lidhë vetë këma mirë, hajë! Pa, dhe... Pa, dhe, pre më sëmë prekë se vetë i qënë! Pa, dhe, pa, dhe, mërë të qënë të avas ministrë, kam himonitet, bre! Jo, të të papuke këtë në, O, mos më ndryt fustonin, vet vjeci. Ka ndaj të shumë, pa pretrumat të, hatër. Pa dole, pra, mos më si soj vje dhe më pojk të, se ty ben... Kaj, kaj, se ti shokin në mira. Qka? Oj, halagjin, s'më në piqaj pa hongër buk. O, atë kalzova që s'ko buk deri ndonë. Pa, nona e mbre. Që ta shkëte nona jetë? Breaking news! Mu, zëk të qka shumë. Breaking news! Zëk të qka Breaking news! Apo na erdhi lajmi se zëvendës ministri që eksetra dhe gruveja e ti zoni Arab Demolari janë arrestuar për dhunë në familje. Si që reportojnë mediat e huaja, Gjeksetra së bashku me gruan e ti Rabën, kanë rrahur deri në Arivanosje gruan e djalit të tyre, Pajtesa Demolarin. Kur që kalzojnë mre? Si që raportojnë mediat në Shqipëri, Pajtesa është mbajtur në byllur që 5 vite dhe është trajtuar si sklave. Shehe dhe slovet kanë poteve pas kanë bote. Në kënë që kote ta? Në qënë të psikë të pasu e simptoma? Patatit të skuqura me mish pule. Ja, se shpasojna? E, se përse pasojni më ka po më lajë. Qeveria ende nuk është deklaruar se a do të shkarkoj zëvendës ministrin Gjeksetra apo jo. Si që dhjetë, Gjeksetra ka një mori deputetër që mbështesin dhe me numra që i ka qeveria, e vështirë që Gjeksetra të shkarkohet. Për nërmaj se kitin të korruptu. Dhe
veç ta dish, moj pajtik, që te kime përfundu në hell. Mu më pjek në hella? O, pjek në vërna i pulli në hell, ja? Ta një vojnë e sot që jesëm pasur kënoqë, ma? Me ty jëmë të full, qiko? Jo, libre pëjtës, një por zë nga s'pëngje, ha? Ju në fërt mirë pëngje, po ju s'pëngjeni! Ta dish që mami edhe babi kur t'vinë te, nuk kime pas ma venë që t'shpi. Kanë marë mami babi, ha? Oj, pa i tjesë shumën e bërë pas ulli me vajnë asi vojtë së gjuhi për mija, i më të rëmë se vinë babi mami tjesë në që shbojtë babi në rësë këtë vjetë. Kjarë, atë kalzova që s'ka buk dhe rindonë. Breaking news! Si që raporton Reuters, zëvëns ministri dhe gruaja e tij Rapa janë liruar nga paraburgimi. Oh, që kjo është rrezik. Kush ka më liru? Prokuroria e vendit e kërkon fakte shtesë që Xhekcedra dhe gruaja e tij janë të përfshirë në dhunë familjare. Po, oh, kush është më tash? Po, pa. Djeko, a? Po, po, pa jemi mori. Mam, buk! Ue, së mërma ime? Mami ndër arrest ty me të bo buka. Kësh jo sa mërë mi pru këtu? Qëtësi, se kemi pak pun. Mam, baba dush, qka jeni për me pi kafe, qaj? Se ta shu në zovën zë i pajtesën. Jo, shpirti, mami, ti me zovën zë u pajtesën, ty t'ka mami princesh, ullu shpirt, ullu. O, buk! Atyre, mërë. Mërë. Vojz, a ki ti dëshmitor që t'ka godit Xhekcedra, hajt? Bu, hap din, hap di fëll. Ha? Fëll hap di. Se di më nërë ku... Hap di, ta bëj pasullin me së gjukin foli kalë, zë i policit kësh u ka rejtë. Aja, kërën bojnë pasullit, ha? Bu, hap di. Ma bëllë të shkam që fëra? Pajtesin e ka rejtë vazhdimisht Bobi dhe mund ka cina më rejate. Që, ma babesh ma i në qesë, të një që dhe, ha? Qëtësi, e momi e ka rri. Momi me rreshtë të fizikisht tjo dhe që ka bodhu më psikologjike vazhdimisht. Po, edhe slovëm kam bo para me në. A kina i dëshmitor tjetër? Po, argjendën, argjendë fojtë. Përën, përën. Qysh? Mëra, kë, ty dënë ma shumë se djollin e vetëm dinë. Dhe valla, e këm doshtë. Argjen, ku kime ne ti ku shkën ta? Ku të shkën, lopë jam edhe unë. Më tra jem. Lopë jam, marë një. A që përjetës? Unë e këmë dëshmi që pajti ka porranë së se kanë re. Pajtis? Që ta shëpën e pasulli me së gjëk me vajtë për mi, që shkam qefën ma reshkë. What the? Për dëshmi e kim, pal? Kamerat, mëre. Sko këmira këtë vesh. Cila kamera? Kamera të shpiz dhe. Republik shpirti mamit zemra ma nuk bën me rejt policin shpirti mamit. Hajt u lu që mirëm i na me këtë pun ti më s'na boj gojle neve. Hajt shpirt. Po si jom të rejt më roj mam. Hajt po. Hajt qika jem, hajt qika jem shkaj që ati që t'ja popet një kofë të mirë, të mes me kështë të mirë. A në ndoj që më re? Jem pal, pal, ku janë që ato kamera se po më interesam? Po kamera të shpiz dhe. O, në ku janë? Pash, far, tu pash jeni, a? Që amore ku i keni për bol. A, fandin. Më fal, a i keni këto incizimet aty? Kërrejt jo. Aha, a mund është mirë shu pe i fillimit kështu edhe një? Po, varë kur dush. Hajt. Deren. Oj, no, Matija!
Po kusht tjetër vjen pesa hatit sa bohit. Te kësha di që je hala me vjeri tybe, 300 tybe si shumë. Po ku me shku bre non kur këta përna mojnë? Po jo ju me shku, po ata me shku. Po shtirë është mëri miqit këta prej shpije. Po 100 herë mëri t'kom kalzu qysh mja bo. Bre non, po vish me bo, mja për men, ha mdisëm këputu më rej. Ma loj edhe baba jëtë me ditë që jam këtu, më shkoqë së tupës. Edhe nuk vimo, pa i qitë këta prej shpije nuk vimo. Ti, a do me rrnu gjithmon me vjerria? Ju. Mu bo hëzbeqare të ne. Ta shki me pjell dilonin. Sa mësunin e nonë. Sa, qa shto diqka? E dush me menu për vete, me rrit djallin, e ju me rrit këtu plaka. Shkova, shkova. Këtë alë që nonë, që se u bo kofja, që? Oh, kuku. Qëre, a petë për të thëmë, që ti prej shpis, ngu e nonën, që ti prej shpis? E qysh mi qit, bre nonë, qysh mi qit? Qa shtu, qysh i kom qit, oh. Qo i gothi është, a fëdën edhe nëjë sen tjetër.